Po, unë jëmë Bahri Gurxhaliu, mbijetura e masakrës dëmojt, 99. Ajo dit ka, ka qenë ditë mirë, ditë zije, ditë mirë, jo vetëm për mua si familje Gurxhaliu, a për familjarët Gurxhaliu, po për anë e kantë Kosovës, aty ka të fshatrave, qyteteve, ka kahë, 116 janë vra, nashta mu ime qe që është masakra ma e madhe në anë e kantë Kosovës, për qaq orë, për një orë, për ato 2 orë, nashta 2 orë s'kam zgjot. Pra ka qenë 2 orë të merri. 2 orë të kanë të merri, ne kena pa të merrin me sy, e kum pa unë me fëmijët e mi, po dhe shumë e shumë familjar, sikur unë që kam qenë. Që ta rëfejmë në detaje, zonja Gurxhaliu? Pra, jo u larguat nga vushtria për të strehuar? Na u largu me 18 prill nga fshati studime e Olt, edhe unë gjithëm studimin e epërme, Po pra, që të bëjmë me dje për shikuesi? Pra, studimi a ullët është fat afër vushtris, fare pra në vushtris. Po, dikun nja 2 km, 2 km, 3 si ka prej vushtris, edhe ka qenë bloku me poshtë, jena detyru me shku nalt. Nalt ka qenë të pos bloku në fshatën studimatë, po e kemi qujtë mahala e rashetzve, që ka qenë pos bloku i policis i strehumatë. Na jemi detyruë mundgjit rikës, Nujtë i ri këto, ku aty mu ka nda mu dy fëmija, dy vajzat e vogla, njona 2 vjetë e 6, mu njona 3 vjetë, edhe unë i ku marë 3 fëmine e mdhej, edhe nuj kom kalu për 3 orë lumit, të i ri kom dalë, edhe kur kemi dalë për i studime stolt, kemi dalë për i ku aty kemi takue ushtrinë qëllimtarët Kosovës, aty ju kom drejtua muna milion fëminë, Aty e kom pas edhe vihrën e vete, milion 3.000 e mdhej, po maj më dhe ka qenë 11 vjetë e gjysë, 9 vjetë edhe 6 vjetë, 13. Dytë voglat, matë vogl, thashë se mu ka nda fëmija, s'kom ku shkoj pa fëmij. Edhe jëmë detyru prapë mu këthy me hirekes për mi kërku fëmin, se s'disha ku metën, se qa që ka qenë popullësi e dendor, që nuk e ditë ka mjamajt. Poshtë nuk kanë lonë forcat serbe me dalë, me hinë qytetin e vushtrës, tira s'ke pas, aty është ljugaj, edhe tjetër s'ke pas ka, jetë detyru vetëm ljumit mundgjit përpjet për me gjithë një shpëtim, një strehe me shkun studimit. Dhe ju këthyve që ti meni fëmijet e vegjel? U këtheva mi morshtë fëmijet e vegjel, e takova ku natin që është sot i vrami, ndiri Skëndër Gurxhaliu i kish kapë. Dy vojzat e mjatë vogla, atina ju kishë do gruja me 4 fmi për fmi, për grut vetë nuk dike ku janë, edhe i kishë marë 2 fmi të mi, dvegjel që i kishë marë si muj t'i qenë, t'i quj, si dy bosht që qështu për mësmi milion e nuj me prek, edhe i kishë nëzirë pe juj. Aty i ku marë unë e fmin, edhe jëm njësë për studime tepër, kam shku të vlau, se vlau në kom po studime tepër, unë e vi prej fshatit popov me familje, popova mbjemin, po në studime te, për aty jëm lejëm rrit, jëm kone përndjek një dhe maheret bab gjyshi mu ka vra po, pe i këti regjimi, mu ka vra agja qysh në luftën tjetër mu kanë vra dhe pe i këti regjimit, edhe vlaun e kom post radhitën në rrëtë ushtrisë qërimtare dhe jëm detyru me shku të familje vlaun.